Samiti virtual i Sejntes edhe njëherë dëshmoi se Bashkimi Evropian mbetet thellësisht i ndarë në vendosjen e kontrolleve më të rrepta mbi eksportet e vaksinave. Disa vende besojnë se eksportimi i vaksinave është arsyeja pse shtetet anëtare janë mbrapa me ritmet e vaksinimit krahasuar me vendet e tjera si kundër Britania e Madhe apo SBA. Bashkimi Evropian ka eksportuar 77 milion doza të vaksinave anti-Covid, 20 milion prej tyre në Britani të Madhe, ndërsa 88 milion kanë mbetur brenda Unionit. 62 milion vaksina janë injektuar tashmë. Komisioni Evropian argumenton se kompanitë farmaceutike në Mbretërinë të Bashkuar nuk kanë eksportuar asnjë dozë të vetme. Just to be very clear, we want to make sure. Për të qenë të qartë, ne duam të sigurohemi që Europa të marrë pjesën e saj të drejtë të vaksinave, sepse duhet jemi në gjendje të shpjegojmë qytetarëve tanë se nëse kompanitë eksportojnë vaksinat e tyre në gjithë botën, kjo është për shkak se ata janë duke respektuar plotësisht angazhimet e tyre dhe nuk rrezikon sigurinë e furnizimit në Bashkimin Evropian. In the European Union. Komisioni Evropian akuzon kryesisht AstraZeneca se po eksporton doza të prodhuara në Evropë, ndërsa po dështon të furnizojë shtetet anëtare të Unionit. And this is of course the case with AstraZeneca. Ky është veçanërisht rasti AstraZeneca. Unë mendoj se është e qartë për kompaninë që së pari, kjo e fundit duhet të kap ritmin, duhet të respektojë kontratën që ka me vendet anëtare europiane, para se të mund të angazhohet përsëri në eksportimin e vaksinave. In exporting vaccines. Shtete si kundër Franca mbështesin një ndalim më strikt të eksportit të vaksinave. Të tjera vende si kundër Holanda, Belgjika apo Gjermania hezitojnë, pasi i frekësohen prishjes së zinxhirit të furnizimit. Në lidhje me rregulloren e kontrollit të eksportit, ne kemi deklaruar se nuk duam ndonjë përçarje në zinxhirët e furnizimit ndërkombëtar global. Po ashtu që jemi të interesuar të sigurojmë që kompanitë që kanë lidhur kontrata me ne të jenë në përputhje me marrëveshjet. Joe Biden ishte i ftuar i special në samitin e BE-s dhe udhëheqësit evropian theksuan vullnetin për të bashkëpunuar në çështje të tilla si pandemia. Por ata shmangën të flisnin se si SBA, një nga prodhuesit më të mëdhenj të vaksinave në të gjithë botën, nuk eksporton asnjë vaksinë në Evropë.